Unioni mbarkomtari të përndjekurve politik gjatë sistemit komunist, nga Shkodra ka nisur thirrje kundër qeverisë shqiptare. Ka qenë presidenti këtij unioni, Besim Dërgjoni, I cili ka kërkuar të gjithë përndjekurve që të jenë bashkë për të mbrojtur të drejtat e tyre. Ju lutem, vëllezër dhe motra, mos të heshtim. Mos të heshtim duke I dënuar ata të cilët sot kanë vesh kostumin demokratik dhe kujtojnë se me aparatikset e sistemit komunist dhe me metodat komuniste ndërtohet demokracia. Jo, zotri, demokracia ndërtohet nga shërbetarët, shërbestarët e demokracisë shoqërive të lira. Ku vete sot Shqipëria dhe shoqëria shqiptare? Të pranishëm në këtë takim, kanë qenë edhe deputet të PD-së së qarku të Shkodrës, të cilët kanë dhënë mbështetjen e tyre ndaj nismave të përndjekurve. Partia Demokratike edhe në mandatin e parë, edhe në mandatin e dytë, është mundu me banë. Po dyshim që nuk ka banë që duhet, absolutisht nuk ka banë, edhe në menimin tem, e kam thënë edhe në parlament, nuk ka banë që duhet, duhet me banë shumë më tepër, por kemi banë. Kemi banë në nivel punësimit, në nivel shkollimit, në nivel strehimit, në nivel dëmshpërblimit. Nërkohë që Partia Socialiste po banë, po mundohet me fokusu tek dëmshpërblimi, ne e shohim edhe tek integrimi. Pseudodemokracia është një anarshio e organizuar me qëllim që pushtetarët, despot dhe bashkëpunëtorët e tyre më katarë të përfitojnë në mënyrë të paligjshme atë që u ndalon ligji tyre fasad mashtrimi. Të dashur bashkëdetar, o ju që do të mbeteni pas nesh, mos gaboni të mendoni se mund të jetoni ndonjëherë të lumtur mbi këtë tokë. Të përndjekurit politik janë e vetme shpresë e shoqërisë shqiptare, e cila për 25 vitesh vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes për shkak edhe të premtimeve që qeveritë I kanë dhënë në vite.